Rikthehemi këtu bashkë në studio, po vazhdoni të qëndroni me hashtag Gjesi dhe paralajmërova një super ofertë nga Top Shopi ku do të diskutojmë bashkë me Blertën. Ju e dini numrat sa të kohë gjatë kohës kur jemi në transmetim 0800-0805 për minuta që jemi për të bërë pjesë të kësaj oferte. Ka mbushur tavolinën, por dhe jo vetëm, Blerta do t'na tregojë se çfarë do të flasim sot. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si shpend për ty edhe për gjithë shikuesit të të shtatit të emisionit Gjesi, normalisht konsumatorët tanë me dashun. Unë sot kam bolë ramani produkteve, po që në fund të ditës se cila është shumë e nevojshme për se cilën kuzhinë, ambient gjumi, për pastërti ose çka do tjetër. Po çka është më e rëndësishme, ja është oferta që kanë shumë të mira, edhe kreti din që kam veç 15 minuta kohë për me i përfitu këto oferta. Po. Që si po besoj që në numrin që ti veç e ceket 0800-0805, ata janë veç të prit me njëherë me telefonu në bas të ofertës që na e kemi, por jo vetëm këto oferta, po dhe shumë oferta të tjera, na jemi të gatë që me i prit telefonatat e se cilit. Unë ofër vetës kam një blender shumë të thjesht për përdorim, të vogël në kuptimin që nuk zënë ven, kompakt, në anën tjetër shumë krymbun, edhe në fund të ditës, një gotë me plët vitamina për na duhet sikur në mëngjes, sikur në mbrëmje pas në ditët e lëndshme, ose disa herë në ditë, kështu që nëse e kemi qaq të thjesht edhe shumë pak të kushtushme në kuptimin që nuk na vynë edhe shumë perime ose pemë, ose çka do që vendosim na me bo. Kreçhana është shumë e thjeshtë për përdorim, që për çdo mosh, qoftë edhe moshat më të shtyme, nëse veç hezitojnë me pas produkte të komplikuara ose diçka, kjo është shumë e thjeshtë për përdorim. Kreçhana duhet me bo është me hap, normalisht kjo është brisku i cili ka 4 teha, në mënyrë që sa më mirë me i procesu ushqimin që ka do që ne kemi, gjithashtu shpendo shumë e rëndësishme që edhe për fmi. Unë e di që ne kemi edhe ushqime të gatshme për fmi në formë të pures, mirë po me këto ajdin saktësisht cilat jënë për vërstit që ti përdojnë me i pas. Unë e përdu me testu shumë thjesht, shumë pak, me disa veç me banane dhe me mollë që ka ma fërvejtës këto, dhe me pas saktësisht se që ka për nadel në fond. Unë e thash kombinimet mundën me konë të ndryshme. Në anën tjetër i ka 600 watt fuqi, që fuqia e sajnë ashtë të mjaftushme, për me qenë taman mirë edhe në kuptimin që me i procesu këtë lojët e ushqimeve. Edhe e mbushim me ujë, ujë normalisht duhet qaqë sa juve ju mendoni, nëse të shirojnë me qenë masa pak, ma e trash në kuptimin që në formë të pures, e vendosim a pak ujë ose e kundërta. Edhe e mbyllim kapakun edhe kretë kjo është ka neve na duhet me bo, edhe e vendosim në aparatin që lëna e kemi në bazën e sajra, e mbyllim edhe e prekim butonin që lëna e kemi për me e procesu shime. Edhe për shije, une nuk dyshoj absolut. Normalisht, banania është një pëmë e cila është kogja e butë, mirë po molla ke pak ma e fort, për e ka procesu në mënyrën matë mirë. Qoftë akull, qoftë karot, qoftë qka do tjetër, edhe qka është shumë e mirë, është që në pjesën e se për me mundësh me e përdor të aman si gotë, dhe me varë me veti, qoftë në për fitness, ambjetit të ndryshme, zyre, punë, ku do që jeni, kështu që është diqka shumë e thjesht, shumë e vogël, kompakti që nuk nëzën ven, për në anën tjetër gota është mjaftushme madhe, 500-750 ml, gjatë që është mjaftushme për 2-3 persona, 3-4 persona, se normalisht na nuk kemi me ungi dhe me ustërngi me këta, po kemi me marë vitamina ma shumë. Edhe para mendoj e shpend, krejt kjo mrekulli, sot para vjen me një qmim tepër special, për vetëm 14,90 €. Para vjen me 50% zbritje dhe para mendoj e një gjithë dit, me fillu dhe me embaru ditër, me një gotë me shumë vitamina, me një pajisit cila është shumë e thjesht për përdorim edhe nuk është e koklavitur me pritu gjithë herë kur të merë me e përdorë dhe kjo krejt kjo para vjen për vetëm 14,90 €, që është shmim tepër special. Tu që 0800-0805, është nëmri që ata mundër me telefonu shpejtë dhe normalisht me përfitu këtë ofertë fantastike dhe gjithë dit me na kujtu neve kur quar më njësë dhe me thonë ku më kam pështu se për një me isha konë të hekë. Unë e di që nështa nuk i konsumojmë shumë pëmët edhe perimet ose jo në sasi tepër të madhe se s'kemi mundësi, nështa një kivi, një banane, një mollë, një portokall është tepër, por nëse i bojmë kretë këtu komplet me një gotë edhe ndajmë të tjerët për jetën ku i marim këtë vitaminat e nevojshme, kështu që është super zgjidhje edhe është super qmim. Edhe super e shpejt, po është që vetëm pak sekunda. Po, që është shumë rëndësishme se jeta dinamike dhe të kohën për mundohemi me ugut. Në anën tjetër, unë e kom edhe një jastëk që e kom marrë me veti sot. Okej. Edhe që për kretë ata që dojnë sot me u antarësu në klubin e privilegjum 5 yje në
Top Shop e përfitojnë për vetëm 9 euro e 90 cent. Dhe bëtoj gjithë dit, kur kanë me uzgju mas pari, kanë me na uru për jastëkun që e kanë bleje dhe mandej për blenderin e dorës. Në anën tjetër, kjo është si çdo jastëk tjetër që i kemi, është për gjitha pozicionet e gjumit. Mm-hmm. Kretë kjo për arsye se mundet me u rregullu altësia e sojna, do me thonë brëndësine sojna mundesh me hek, shpend veç preke një herë sa fibrat e buta, okay. Jo? Janë fibra well sleep, dhe cilat janë të përpunume, po një kostesh në ajepin elasticitet të jastëkut, vastish për asojna se cila është ajo që neve na duhet, edhe thash sot për antarësim edhe për riantarësim. Antarët e klubit privilegjum 5 uje e marrin për vetëm 9 euro e 90 cent, dhe normalisht ka me bu një zgjidhje perfekte për gjitha netët pa gjumë që nështë a i kam pasë dhe gjithmonë nuk e kanë ditë cila është arsyja dhe kanë kërku me e gjithë një gjatë të tilë. Do më thonë me flajtë mirë dhe me ushqy mirë, deri tash. Edhe deri këto më andej edhe ki energji për më pastru. Kështë që une po du me demonstru, vetëm okay. T'ja ndihmoj vetit, qa shumë e rëndësishme shpend, mas pari une gjithmonë e përmenë se kabla është e gjatë, mjaftushëm, sa për nështë ta mësë me ndru prizën, gjdo dhomë që e pastrujmë, gjdo ambient që e pastrujmë. Okay. Në anën tjetur është e gjatë, se unë gjithmonë kur marrë me pastru e kam shumë problem se krysjen, normalisht e dhemë shpina dhe përfundon të pas një stërle o dhje pa kur gjë heqë. Në anën tjetur kjo është mundesh me qëndru në kam edhe që ka shumë e rëndësishme, në kuptimin që nuk lodhësh edhe nuk dhem boshti kurizor. Është tepër e lehtë me e bajt, nëse veç kemi ambiente më të mëdha ose kemi me ungjit shkallëve të lartë ose çfarë do tjetër arsye ose kemi me vend, kemi marrë me veti se ky ka edhe një të mirë shumë të madhe që mundet me u hek pajisje të ndryshme. Edhe për shembull me pastru, edhe të pjesën e kauçave ose pjesën e veturës, ose nëse e lëshojmë, e shohim që fushia e sajna është jashtë zakonisht e madhe. Edhe mundemi ambientet të ndryshme, qoftë kauqa, divane të ndryshme, dyshek të ndryshme, veturat, për arsye se kabloja është shumë e gjatë dhe nëse i kemi diku në afërsi një prizë mundemi me krypun shumë lehtë me to. Këtu e kemi brendësi të sojna filterin, i cili na ndihmon neve që edhe mikroorganizmat më të vegjël mos me dalë, sepse gjithmonë kemi tendenca që gjatë kohës që pastrojmë, ma shumë e bojmë rëmuin, kuptimin që plohni që del prej pajisë se sa që pastrojmë, e kjo është shumë e lehtë mandej dhe mundet me u pastru edhe mundet me u bletë jetra në rase veç që kemi përdorë për një periudhë gjatë. Rekomandohet 6 muaj deri në 1 vjet me zgjat një filter. Edhe kjo vazhdimisht sa sa shpesh e përdor, nëse përdor është atë 3 herë në ditë, normalisht që kjo ka me u efekte më shpejt. Por nëse përdor një herë në ditë ka me qëndruar 1 vjet, kështu që varet prej asaj na se sa shpesh e përdorim. Mirë, po për shkak të filterit që e ka HEPA H13, nuk i lën as mikroorganizmat më të vegjël me depërtu jashtë asojna. Në anën tjetër, unë thash që edhe në momentin që vishdoj me pastru ambjente të ndryshme të shpis, mundemi me e zgjat një farë forme pjesën e fshisës. Kjo fushin e ka 500 vat. Mirë, po njerëzit, jonë edhe konsumatorët që e blenë gjithmonë hezitoj në kuptimin që okej, 500 vat nështë ta nuk janë të mdoja, mirë, po fuqia thithëse. Kilo paskal të sojna jonë mjaftushëm sa për me pastru një ambjent normal që e kemi ne, edhe normalisht që pjesën tjetër veç e kryn pjesa storm vek, dhe që është shumë praktike dhe praktike, për avastru, po. Edhe krejt kjo neve sot për avjen me 50% zbritje, prej 79.90 ekskluzivisht, për pak minuta që na kanë mbeti, kemi me 39.95 euro, edhe për me i bu zgjidhje për një me shumë të mirë. E gjitha nga kishmen, të trija këto produktet që na i kemi zgjidhë sot shpend, e kanë se cila që mi mirë ma të mirë se tjetra. Kemi dashtë me bu një ofertat, të tri ofertat të ndryshme, me çmime të tepërt arsyeshme, do të thonë fshisa Stormback për vetëm 39.90 me 50% zbritje, kemi jastëkun në rast të antarësimit ose riantarësimit me 9.90 edhe kemi blenderin për vetëm 14.90 me 50% zbritje. Edhe unë jam i bindur që secila shtëpi e ka një blender të tillë ose kanë dëgju dikon që duhet me vlep atje të një blender të tillë për shkak të vitaminave, dhe unë thash nuk ke nevojë me ndru gotën edhe automatikisht e merr me vete kudo. Edhe ndoshta shty mëngjesin pak më shumë ose e zaventson mëngjesin ose të ushqyrit të shëndetshëm se të bëu kogja shumë primare, kështu që një gjatë të tillë pra hapet edhe blenderi i Delimanos, shumë i thjeshtë për përdorim. 600 watt fuqi, unë thash edhe karrota, akulli që cilësohen si një ndër
gjërat më të forta për me u procesu. Kjo pa problemi procesuar me 4 brishje, të cilat janë qelik inox dhe të cilat nuk ndryshkën. Kështu që kretë mirat e mundshme për na jep, edhe nuk në nëzonë vend sëse është shumë praktike, edhe se di nëse na duhet diçka tjetër në pasi këtë kretiko. Kretiko, sa rjenë gjesi e blertë është një farë Black Friday që e ki banë vishë për shikus të emisionit, që që pavarë që shpram të zezë, ke qdo ditë të thuaj se. Neve që kemi përfundu kam po anjën. Po, si që cekje edhe te, ne për televizionin ju i gjithmonë e kemi Black Friday dhe gjithmonë ofertat janë shumë të mira dhe gjithmonë mundojme me sjellë matë mira dhe unë jam e bindën që po ja arrim një gjatë t'il edhe që njerëzit që po e pinë kafën e mëngjesit tash me neve janë të thirë. Po, edhe po e shijoj një kësër sepse ja kemi ndrejt që ditën me oferta. Pa, tjetë, Berti, i përmendëm gjitha? Po, ndoka që po, vesh me telefonu në 0800-0805 me i marë këtë super oferta. Faleminderit shumë, Blerë. Qatë gjithë kohës, po bëjmë tire që me telefonu kur jemi në tras vetëm, kështu që vazhdojnë i telefonani edhe për minuta deri sa e përpëndojmë këtë biset. Ta e dëndalim tek pak tek krysh lindjet, dëndalim pak tek shpirti festiv, tek Christmas, ose dhe blirtë për të pysë pak para se me tras vetëm të kongë. Pelqe kjo periud, jetë dikun jenë një që e dekoran ambientin ku jetën, blenë gjyrat, ku që gjera. Une garant jënë me nëjë që jënë pakis njerëzi që nuk e bojë një gjatë të tilë, kështë që jëmë shumë e bindën që jënë shumica një ndërtajo me dhone. Na jepë një farë fry me shumë të mirë, edhe sinqerisht me pas mundësi e kësha bo bilet dyherën vjetë. Breve në keqit? Po, pa tjetër, pa tjetër. Ne me breve në vinë javën ashme në studio, kështë që po mundohemi që me main zonë që ta ka pak a pak. Ed Sheeran me Elton John vinë me një super kong për krysh lindje që si jelën shpirtin festive, ndjekim dhe këtajim në studio.